Në këtë në studio do të flasim për takimet e zotit Rama me emigrantët. Gjatë ditës së djeshme ai është ndalur në Itali pas një takimi që pati më herët në javët e shkuara në Greqi. Çfarë po synon zoti Rama me këto takime? Çfarë ndikojnë këto takime në jetën e shqiptarëve që jetojnë jashtë vendi apo në jetën e atyre që jetojnë brenda vendi? Alban Daci është me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Italia për të diskutuar më shumë. Alban, përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë po synon Rama me këto takime me diasporën që po zhvillon? Po, mendoj që se cili takim duhet të analizohet në mënyrë veçantë, se cili takim ka objektiva apo qëllime të veçanta. Nëse takimi i Athinës ishte një takim i mirëfill i natyrës të marrëdhënieve mes Italisë dhe mes Shqipërisë dhe Greqisë, pra të ishte natyrës diplomatike, mendoj që takimi i Milanos ose zonës së Milanos Busto Arsizio ishte takimi me fillt elektorat përballë një grupimi spektatorësh, të cilët në fakt nuk janë elektorat sepse nuk kanë të drejtën e votës. Mendoj që takimi i Milanos ka qenë një dështim i plot dhe kjo të mund të themi për faktin që çudia më e madhe tre ditë gjatë dhe tashmë mund të parashikojmë pa asnjë problemi se kush mund të jetë fjalimi i radhës në Gjermani apo fjalimi i radhës në Angli. Takimi i Milanos ishte i dështuar për disa arsye. Së pari, mjafton që një pyetje thjeshtë i bën të çdo lloj gazetari dërkomtar, Ramos dhe ti thosh se po këto qytetarë shqiptarë që ju keni përballë kanë të drejtë vota apo jo, dhe aty pastaj më mbaron misioni i një lideri i cili kërkon që vendi i tij të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Së dyti, ishte i dështuar për shkak të formatit dhe arsye sepse ishte bërë këtë takim. Formati ka pasur problematika të ndryshme sipas dëshmitarëve që ka qenë aty dhe më vjen keq që kanë ardhur një ushtrim me gazetarë nga Tirana, të cilët kishin ardhur vetëm për të bërë fotografi nga salla dhe për të dëgjuar kryeministin dhe nuk kanë pasur minimumin e kurajës që të filmonin çfarë po ndodh tek stadiumi para se të fillonte aktiviteti dhe si ishte situata tek stadiumi. Të nuk e pash nga si lloj gazetari, cilët ndoshta mund t'i kuptoj që kanë qenë paguar biletat nga televizionet me ta punojnë edhe mund t'a kenë konsideruar një Giro në Milano me që ishte dhe fundjavë. Atëherë, si pas disa dëshmitarve, takimi do të fillon të në orë 11:30 dhe është pothuajse e vërtet që kanë ardhur pafusisht njerëz nga Shqipëria, njerëz që kanë pasur detyrim paraqitje, njerëz që janë të angazhuar në strukturat e Partisë Socialiste, të cilët janë mbyllur aty rreth orës 8:30-9 dhe pastaj është mbyllur stadiumi. Pra, më thojza, stadiumi pothuajse është mbushur me njerëz që kanë ardhur me detyrim paraqitje nga Tirana, ndërsa ata që konsiderohen vërtet emigrantë kanë betur jashtë dhe ka dhe disa filmime që janë zjerë në për Facebook nga protagonisti që kanë qenë parnishëm, që shikojmë turma njerëz që vrapojnë, kalojnë kanë gjela për të brënda. E kuptoj, Alban. Dhe këto më kujten... Po, për te këtin... Këto më kujten pamje skandaloze të stadiumit të Barit në eksodin e madhë. Mirë, për te anës organizative, pikpyetjeve... Jo, po kjo është shumë rëndësishme. Jo, e kuptoj pra, por kjo është këndvështrimi juaj nga ana tjetër, para tjetër, me ndonë tjetër gjë, por cili është... Sepse çdo takim ka një qëllim. Të themi është fushat elektorale, ata nuk votojnë dot. Pra nuk është se po bën fushat elektorale, vetëm nëse Rama po e bën para fushat dhe më pas bën votën e emigrantve.
Pra cili është qëllimi, çfarë po kërkon, çfarë do të përfitojnë ata shqiptarë që janë atje, apo këta shqiptarë që janë këtu nga këto shfaqje të Zotit Rama?